për cilën arsye do ta braktisje Zvicrën apo Anglinë? Anglinë. Anglinë do ta braktisje para Zvicrës. Po, Unë tash kam pas dy vita që kam jetu në Londër edhe mm -hmm. mas dy vita i kam thënë vetës Këj vend së është për mu Së është për ty është për biznesin, është për muziken Po unë aty me jetu nuk mund dhe ma E kam përvu se buka është e keqe um, Era është e keqe um, uh, është toksike E Asht... unë jam shumë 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 shum sensitive Edhe me pas shumë zhur ma Aroplana Edhe është It was too much Ok Zvicra është një fshat i mirë Ah, oh, ka vetat. Mira vetë. Çka ka dhe çka mira Zvicra. Mentaliteti. Është i, i, i keq apo i mirë? I keq po Pse? S'flasin me njëri tjetrin, jetojnë me me ato komshion, kam 15 vite që jetoj aty asnjëherë nuk i kam pa. Unë s'di çfarë është djala çika fëmia, nuk e di. Su... Jo, po e kupton, nuk e ku shkon, ja mungon për shembull, ë uh, mungon kripa, s'ke ku shkon, se s'ke frikë me i fol zitran, ma, e kupton. Okej. Okay. Se nuk më pëlqen ky mentalitet që janë kështu, ose për shembull si si femër që kam çeft vishëm të lyhem, ma kupton. Mm -hmm qofin si kërja alien, a kupton? Okay. Um, është pak që nuk janë matë hapur zvistrante, ose s'ka restorante, s'ke ku shkon, si, si gotë se reke që dalesh me të dashurin në restorant, ku të shkosh Burger King Bern, Ban ku të shkosh, edhe normal që kje do restorante po, mm në Angli, ose në Shqipri, ose në Kosovë që shkohet në kafe, shion ditë në shef, edhe në shofin, uh, nuk e ke këtë, këtë këtë në zvistrante. Ok, a kuptim? është <laughs> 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 shumë e lodhshme, kjo mentalit duke dëgjuar ty për këtë që po thua, më men e, them aman oh um, ne rinia dalim në për këtë diskotekat po. janë disa muzika live, janë disa diskoteka në Zvicër që ne dalim e, vazhdimisht dhe knaqemi mirë por ku ka një vend në Zvicër për të shkuar e, mjekët. Pra doktorët, specialistët, ka mjek në Zvicër shqiptar të suksesshëm të moshës Hmm. 55, 60, ku di un uh, ku ka i vend për, përveç se kafeve normale ku po. ka një vend këta për të shkuar në vikend për të kënaqur për të argëtuar për të dëgjuar muzikë nuk ke. e ata them pse se shteti Zvicran ka qef që ti mos ta amizosh po të punosh tan ditën a kupton ku shkon londër ke plot kafe edhe ke një plot njerëz që kanë hap kafe në kafen mm -hmm. e tyre mm e këtu në zvicër nuk të lën shteti me hap çdo lloj filani kafe se ai e do A kuptoni? Okej. Okay. Edhe vjen keq se kush kon Tiranë, ulesh ke qef, pini kafe, a kupton? Ktu dhe tash edhe shtrenjt të shbon çdo çdo gjë, edhe mas covidit. Përveç veç mentalitetit gjithçka në Zvicër tjetër është e mirë. Siguria, shëndetësia, jeta, si, gjithë. Shëndetësia nuk është ai që mirë sa mënojmë ne këtu, se un kam pas do probleme me shëndetin edhe me thënë vërtetën për herë të parë kam thënë me. Edhe nuk jam edhe këtu Zvicër 100% nuk ka specialista. Ka plot doktorë që nuk janë kanë ardhur nga Gjermania ose ku di zoti si e kanë marrë diplomën. Mm -hmm. Kështu që jam frikuçi për herë të parë në jetë që kam në Zvicër healthcare sistemin e kanë kush e di të mirë. Ëm mm -hmm. um, po ça të duhet një vend i bukur kur nuk i ke njerëzit më shiu Kur si ke restorantet, kur si ke uh, energjinë e mirë. Ça duhet? ma mirë jam diku në Kazakhstan, e kam një rreth mirë, kam një kafe që e den, ke qef, ka lezet se sa me nejtë në zvistir bukuri, gjitha i kemi, makina shpijat, po të lunë jemi. Me thënë shef, shqiptart, shqiptart të rësemi. Me thëndë vërtetën. Kur i shef, shqiptarët shqiptartë të zvitrës janë shqiptarët më të pa lunë të rësemi, unë, un kam pa personalisht. Kër shkon Kanada ndryshë, kër shkon Londor janë është shma ndryshë, uh, kër shkon vëndën tjera është ndryshë, ne shatësat të zvitrës, Në na ka kap keq, edhe gjithë menojnë që ne kena pare, kena, edhe një kena gjitha, ke plot njerë që nga këthojnë shaca, edhe dukemi që kemi gjitha, po në shpirt zdi sa të lunë të rejemi këtu Zvicër. Unë nuk e di. Unë për vetës kam qenë shumë e lunë të rejemi rritë këto. Me thonë dërtejten. Oke, okay. i the anët negative, anët pozitive që i ka zvitra. Malet e bukë. Shiko, zvitra ka qëtësi, për njerëzit që stimulojnë shpejt, me zhurë magjera, gjera, um, ka bukën e mirë, sigurin, sigurin ta them drejt. Për shumë, un tash po mendoj pak më shumë për fëmijë, ku më i rrit fëmijë, kush më mirë për fëmijë, a ja, kupton? Kush vendi ideal? Ësh mirë për sigurinë e tyre, po s'ësh mirë për emocionalitetin. Un sa kam vujt në shkollë, ti se din. Un vërtet e kot mat këçi ai kam pas shkollë, se un më parë kam qenë shqiptare me emrin Gashi, më së dyti kam pas ADHD, se kam pak vështirë, e pak si autiste. E kam pas vështirë në shkollë um, edhe nuk kanë qenë suportiv njerëz të mësuesit, nuk kanë qenë suportiv uh, society, nuk kanë qenë njerëz të suportiv, a kupton? Edhe mm -hmm. un them për fëmijët e mi për shembull ja fëmia im do me të qenë futboller, mm -hmm. ose do me qenë këngëtare, ose do me të qenë artista, ku di zoti. Ktu në Zvicër të qojnë me po punat thjeshta direkt, që ti servosh shtetit, që të bësh i vlefshëm për shtetin, po ato nuk aty nëse si i intereson çfarë don ti të bësh, për shembull kënga, podcasta, nuk të suportojnë për art, për për shkollë muzikë, gjëra të tjera, sport. Nuk në Amerikë plot shkolla, që aty mundesh për shkollë me shku direkt në universitet se je futboller. Aty i suportojnë njerëzit e talentet e ty në Zvicër fare. Nuk është nuk ekziston, un kam frik fëmitë mi me rrit këtu që ato do do të mërziten, nuk do kenë uh, inspiracionin, kreativitetin, nuk munden me eden, me u zhvillu emocionalisht këtu në këtë vend. Kështu që për mua është vështirë tash me me e gjet një vend ku që është mirë për fëmijët e mi, emocionalisht, jo vetëm mm -hmm. kena makinat, kena sigurimi, kena, nuk është vetëm për këtë. Mm Ës -hmm. un kam që fëmijët e mi të rriten me një komunitet. A kupton? a e këtu në Zvicër s'ka komunitet. Kratë. Edhe ne shqiptarë ti jena bo pak si zvicrant, me zveti edhe për para para 10-15 viteve kena pas shumë më shumë, kena qenë të lidhur me njëri tjetrin. A kupton? E tash i kena nisë u boma më më të vetmum, familjet më shumë vet po rrin, nuk po takoj njerëzit më kaq shumë si përpara. A kupton? Jena boma antisocial. S'na ka bo Zvicra. A kupton? Edhe kjo është diçka që Sa do që e Zvicra Zvicrën, do që Zvicra më ka dhe njetë edhe sukses e qdo gjë, e siguri shpirti im ka vujt shumë Zvicrë, me thënë të vërtetën.